Të hënën në ekonomia me erëzën, flet ministri i ri i zhvillimit ekonomik Bleran Stavileci. Çfarë pret në sektorin e ri ish shefin e bujqësisë? Ai kreu me sukses Stavileci detyrat në ministrinë e deritashme. Si e vlerësojnë bujqësit punën e tij? Çfarë porosie kanë për kreun e ri të zhvillimit ekonomik ekspertët e kësaj fushe? Për t'i mësuar krejt këto, ndiqeni ekonomin me erëzën në Klan Kosova të hënën në 21:30.